Ndërruar shikues, këtë hapësirë të intervistës do t'ja dedikojmë pikërisht punimeve të samitit të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor, i cili do të mbahet ditën e nesërme në kryeqytetin shqiptar në Tiranë. Do t'jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me pedagoge, njëherësh edhe ekspertë e çështjeve integrimit, zonjën Klodiana Beshku. Mirëmbrëma, Beshku. Mirëmbrëma. Ne kemi patur mundësi her pas here të japim një vëzhgim të gjithë situatës sa i përket edhe çështjes së integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, ku shpesh herë tashmë është bërë e udhës që ne të reflektojmë hap pas hapi çdo ndryshim, çdo përmirësim e të tjerë. Por ajo çfarë në fakt shënon një tjetër datë historike është pikërisht mbritja e samitit ditën e nesërme në kryeqytet. Në vizionin tuaj, derisa ju e njihni këtë proces, çfarë do të thotë zhvillohet samiti i Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor në Shqipëri? Samiti është sigurisht një ngjarje historike për Shqipërinë, do thoja e rralla e këtyre 30 viteve të fundit. E ndoqa me vëmendje edhe kronikën tuaj dhe më duhet të sqaroj një gjë të vogël që ka të bëjë me mbajtjen e këtyre samiteve në këto vitet e fundit. Është e vërtet që është hera e parë që mbahen në Ballkanin Perëndimor një samit i tillë, pra në Shqipëri, por ndërkohë që janë mbajtur më parë samite të ngjashëm në Ballkan në përgjithësi. Këtu do të veçoja në Sofia në vitin 2018, në Zagreb në vitin 2020, në Brdo të Slovenisë në tetor të vitit 2021 dhe i fundit i kësaj natyre ishte në qershor të këtij viti, në vitin 2022 në Bruxelles. Kështu që duke u nisur nga ky i fundit, unë do thoja që Tirana është kthyer në Brukselin e Ballkanit të Perëndimor, nëse do të mund të bënim një paralelizëm për sa i përket nga ana, pra, për sa i përket çështjes nga ana politike dhe gjeopolitike. Ka një sigurisht që ka një vëmendje të shtuar përkundrejt të gjithë rajonit të Ballkanit Perëndimor, sidomos pas fillimit të konfliktit në Ukrainë. Megjithse ky është një konflikt shumë i shëmtuar i tetvetona dhe shumë i dhimbshëm për tu ndjekur edhe për tu asistuar në shekullin e 21, ndër të gjitha të gjërat negative apo të këqija që ka sjell ky konflikt, ka sjell edhe një gjë pozitive nëse mund ta quajmë kështu për sa i përket rajonit ton. Duke qenë se Bashkimi Evropian tashmë ka filluar të sillet më shumë si një aktor gjeopolitik, ka filluar që të vendos pikat mbi i edhe mbi të ashtu quajturat zonat të influencës të ti. Atëherë, ku flasim zonat të influencës? Ballkani Perëndimor bën pjesë në zonat e influencës të Bashkimit Evropian dhe ky samit, mbajtja e samitit në Tiranë, po e dëshmon më së miri këtë. Atëherë, zonja Beshku, ju renditët disa nga datat edhe periudhat ku është zhvilluar më herët samiti i Bashkimit Evropian, por çështja është në këtë moment që ne flasim, jemi në një tjetër kontekst historik, si rrjedhoi asaj që ju e theksuat për shkak të luftës në Ukrainë apo edhe zonat e influencës. Po pse për shembull Shqipëria? Pse është Shqipëria vendi më strategjik për të treguar forcën e që ka Bashkimi Evropian apo e drejta euroatlantike e vendeve të rajonit? Gjermania, që me kancelaren Merkel, pat vendosur një pol të përbërë prej Tiranës dhe Beogradit përsa i përket qendrës së bashkëpunimit rajonal. Për arsye që mund të merren me mend, në këtë rast nuk mund të ishte Beogradi, pikërisht për faktin se do të u tha dhe në kronik, do të diskutohet, ka një çështje të nxehtë që është për të diskutuar ajo e sanksioneve të BE-s ndaj Rusisë dhe Tirana do të ishte sigurisht opsioni më i mirë në këtë kuadër, duke pasur parasysh që Gjermania së fundmi, së bashku me kancelarin Scholz, po i kushton vëmendje të jashtëzakonshme të gjithë rajonit. Kemi parasysh që në nëntor patëm një rivitalizim, një rijetëzim edhe të procesit të Berlinit me një samit të pothuajse kësaj natyre në Berlin në fillim të nëntorit. Kështu që mendoj që Tirana ka qenë patjetër opsioni më i mirë, duke qenë se është një nemi një vend që nuk kemi asë mosmarrveshje dypalshe me ndonjë prej shteteve në Ballkanin Perëndimor dhe jemi vendi më absolut dhe më i mirë për të qenë një aktor diplomatik
duke qenë se do të diskutohet edhe për dialogun Serbi-Kosovë, do të diskutohet për shumë çështje që kanë të bëjnë jo vetëm me luftën, por për shumë siguria ushqimore, çështje që kanë të bëjnë me energjinë, që gjithashtu është një fushë shumë interesante, ku ne si rajon do të mund të aplikohemi në të ardhmen. Kemi parasysh që jemi një rajon plot me diell, me shira, me shumë burime energjie të rinovueshme. Dhe unë them se vëmendja e shtuar ndaj rajonit duhet të kanalizohet edhe në këtë drejtim. Pra në drejtimin e të paraqiturit të rajonit tonë, jo vetëm të Shqipërisë, si një hub, si një qendër, e cila mund të shërbejë shumë mirë edhe për të zbutur ose për t'i dhënë hovë sigurisë energjetike dhe sigurisë ushqimore në gjithë Europën. Por, sa e avantazhuar është Shqipëria në këtë rast? Së pari për shkak se punimet e një samiti me përmasat të tila zhvillohen në Shqipëri dhe së dyti, për atë çfarë i intereson Shqipërisë për qenë e barabartë me vendet europiane në avancimin, po themi, edhe të negociatave për antarësim në BE? Shqipëria në këto vitet e fundit ka aplikuar një politik të jashtme të barabartit mes të barabartëve, për hir të së vërtetës. Pra, shpesh herë ne kemi dëgjuar deklarata edhe të kryeministit Rama, por edhe të ministres aktuale të punëve të jashtme të Shqipërisë, të cilat e kanë vendosur Shqipërinë nga një vend i vogël me cilin ne ishim mësuar ta konsideronim ndër dekada, në një vend me të drejta të barabarta, me të drejtën e fjalës jo vetëm në BE dhe në Këshillin e Evropës, por edhe në OKB. Kam parasysh që në këto momente Shqipëria ka statusin e antarit të përhershëm në Këshillin e Sigurimit. Mendoj që përsa i përket politikës së jashtme, kjo është ky pozicion i Shqipërisë, sidomos i këtij viti të fundit, është promovuar fuqishëm. Dhe Shqipëria ka fituar këtë lloj avantazhi për sa i përket ekzistencës së saj apo rolit kyç, pra të qenurit një faktor i rëndësishëm në Ballkanin Perëndimor. Se si mundet Shqipëria të marrë kredite nga kjo, do ta shohim më vonë. E rëndësishme është që ky samit të shkojë sa më mirë nesër dhe të ketë një mbarvajtje të përgjithshme shumë të mirë, edhe të mos kërcënohet nga le themi nga gjurulldia apo nga ngjarje të pakëndshme që do t'i ulnin, le themi, do t'i ulnin pikë Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Pra, do ta zhbënin të gjithë këtë punën e mirë që është bërë deri tani të paktën në politikën e jashtme. Ndërkohë, zonja Beshku, të paktën edhe analizat të ndryshme të ditëve të fundit se përket edhe zhvillimit të samitit në Tiranë, shpesh ngren hipoteza se ky samit, prania e gjithë vendeve të Bashkimit Evropian, përfaqësuesve më të lartë të tij, do të zbehte kështu atë çfarë tashmë ne quajmë si procesi i Ballkanit të hapur dhe do të çonte drejt procesit të Berlinit. Në fakt ndikon ky samit punimet të cilit do zhvillohen nesër në Tiranë? Procesi i Ballkanit të hapur, së bashku me komunitetin europian politik, duhet të sillë ndërmend këtu edhe samitin e fundit në Prag në tetor të këtij viti, ku mblodhen gjithashtu vendet e Bashkimit Evropian së bashku me Ballkanin Perëndimor, me vendet e Ballkanit Perëndimor, po edhe vendet të tjera si Turqia, Gjeorgjia të interesuara në këtë kuadër, janë dhe së bashku me procesin e Berlinit, pra këto të treja, janë procese që ecin paralelisht. Dhe në asnjë mënyrë ato nuk e zhbëjnë njëra tjetrën. Kështu që në këtë kuadër, ndoshta kjo niset nga refuzimi apo njoftimi i presidentit Vučić për të mos marrë pjesë në këtë samit. Dhe ndoshta këtu bëhet një konfuzion për sa i përket kësaj mungese, duke e lidhur këtë me Ballkanin Perëndimor. Po në fakt, siç u tha edhe në kronik apo siç mundet lehtësisht të deduktohet edhe nga informacionet që qarkullojnë deri më tani, fokusi i këtij samiti, një prej fokuseve të rëndësishme është lufta në Ukrainë. Dhe besoj se për te arsyeve personale ose të agendës së tij që mund të ketë pasur presidenti Vučić, kjo është një lëvizje e mëtejshme e Serbisë për të mbajtur këtë ekuilibrin mes Rusisë edhe Bashkimit Evropian, pra një këmbë tek njëra dhe një këmbë tek tjetra.
Kështu në këtë kuadër, kjo krijon konfuzion dhe duket sikur do të cek Ballkanin e hapur. Jo, absolutisht, unë nuk e shoh kështu. Ballkani i hapur është, e kam thënë dhe në intervistat e tjera, është një halk e cila lidhet shumë mirë me procesin e Berlinit, për shembull, e ndihmon atë dhe të dyja ndihmojnë njëra tjetrën. Dhe nuk ka pothuajse fare të bëj me këtë, nuk ka asnjë lidhje me këtë summit, pra me summitin që do të jetë nesër në Tiranë. Mhm. Po ndërkohë sa i përket në fakt shpeshherë është diskutuar se deklaratat e mëhershme të zotit Vučić mund të ishin edhe për konsum të brendshëm politik, por nga ana tjetër ai e ka deklaruar ditën e sotme pjesëmarrjen e tij në këtë summit. Si rrjedhoi, a mund të nënkuptojmë ne se edhe tensionet me Serbisë dhe Kosovës, edhe nëpërmjet ndoshta ardhjes në samitin e ditës së nesërme nga zoti Vučić do të fillojnë edhe do të konsiderohen për të sfumuar dhe për të arritur kështu në rrugën e dialogut. Ne dim që pjesë e këtij samiti do të jetë edhe një gjuhë e përbashkët mes palëve për çështjen e dialogut. Ka pasur në këto vitet e fundit një lloj rivaliteti mes Tiranës dhe Beogradit, lidhje me faktin se cili do të ishte faktori kyç për epiqendra le të themi e Ballkanit Perëndimor, tek cili do të përqendroheshin më shumë liderët e BE-s. Në këtë kuadër, unë them se është vendosja e politikës tani serbe në favor të kësaj të këtij forumi, është pra në favor të prezencës në këtë forum, është një përgjigje apo është një reagim i qartë i rëndësisë ndaj rëndësisë që po merr Tirana dhe Shqipëria në këto momente. Unë shpesh herë e kam cytur apo e kam dashur apo le të themi që e kam shtyr faktin që Kosova për shembull të marr pjesë në të gjitha forumet e këtij niveli, pikërisht se duke munguar ke më tepër humbje se sa duke qenë aty dhe duke folur apo duke ngritur kauzat e tua. Sigurisht që presidenti Vučić e ka kuptuar më së miri këtë dhe ai jam e sigurt që do të bëjë çmos për të ngritur dhe ai këndvështrimin edhe kauzat e veta. Nuk është se do të marr pjesë në këtë summit me një qasje totalisht konstruktive. Por, mungesa e kurtit, në çfarë pozitash e vendos Kosovën? Sepse është diskutuar deri tani prezenca apo jo e Vučićit edhe për shkak të marrëdhënies që ky i fundit ka edhe raporteve, po themi që ka me Rusin, por nga ana tjetër, çfarë marrëdhënies vendoset Kosova në një proces shumë të rëndësishëm, jo vetëm për të dyja vendet edhe për vetë Kosovën, por edhe për Ballkanin, aq më tepër që është i hapur tashmë dhe Ballkani Perëndimor, nëse do të ishte Ballkani i hapur, pra nëse do të ishte edhe një proces akoma dhe më transparent, mund të ishin lineare të vazhdimësisë rrugës europiane. Tani, të gjitha në përgjithësi, në Bashkimin Evropian, të gjitha republikat janë parlamentare. Edhe parlamenti ka një rol të rëndësishëm në gjithë jetën demokratike të vendeve në Ballkanin Perëndimor dhe në BE, për faktin se është një forum diskutimi. Pra, unë vazhdoj të them që i munguari i madh është dhe humbësi i madh në të tilla samitesh. Për shembull, Greqia, për faktin se nuk është ftuar në procesin e Berlinit për një kohë të gjatë, e ka reklamuar këtë në qarqe të ndryshme diplomatike, duke kritikuar mos pjesëmarrjen e saj në një forum të tillë. Sigurisht Greqia nuk ftoi asa kohë, pak në fillimet e procesit të Berlinit, sepse kjo do të binte ndesh me rolin e saj dhe si pengues të zhvillimeve në Maqedoninë e Veriut, para se të nënshkruaj marrëveshja e famshme e Prespës. Dhe në këtë vazht mund të themi që shtetet e kërkojnë me ngulm, prandaj jo më kot e solla rastin e Greqisë, për të kuptuar që shtetet në përgjithësi e kërkojnë me ngulm pjesëmarrje në të tilla forume. Mungesa ose mos pjesëmarrja është në dëm të tyre, sepse siç e thash, është një zë i munguar. Unë shpresoj deri në fund që kryeministri Vučić, kryeministri Kurti të ndrojë mendim ashtu siç bëri kryeministri Vučić deri momentet e fundit, sepse kjo do të çojë ujë në mullirin e Serbisë në rast se do të kemi një mungesë të tillë. Megjithatë,
Liderat këtu, siç mund ta shikojmë fare mirë, kemi një ndërthurje të politikës së jashtme me politikën e brendshme, me konsensusin e brendshëm. Dhe shpesh herë tashmë, sidomos që nga veto franceze dhe veto bulgare, është bërë udhës që edhe vetë Bashkimi Evropian, Këshilli Evropian, të përdoret si një lloj forumi për të dëgjuar zërin e nacionalizmave. Dhe, me sa duket, edhe liderët e Ballkanit Perëndimor e kanë marrë tashmë këtë qasje, kanë marrë këtë lloj zakoni dhe kanë filluar të përdorin dhe ata në këtë formë forumet e tyre. Nuk është, e them me plot bindje këtë, si një njerëz që njoh edhe qarqet evropiane dhe të Bashkimit Evropian, nuk shihen me sy të mirë këtë lloj reagimesh. E qartë. Po ndërkohë, nëse flasim së fundi Beshku pak edhe për, po themi një dëshirë që edhe vetë Shqipëria ka që tjetë, pse jo faktor edhe se përket energjisë elektrike, tjetë ajo ndoshta burimin e të ardhme në rajonin tonë. Do t'i shërbente ky sami dhe punimet e cilit ndoshta në kuadër edhe të diskutimeve që do zhvillohen? A jemi ne, mundemi ne të jemi konkurues? Po, e kuptova pyetjen. Në ndër vite, në fakt, Ballkani Perëndimor është parë vetëm si burim problematikash, burim konfliktesh, më së fundi edhe si burim emigrantësh, ndoshta jo në atë nivel si që janë kontinentet të tjera, ai Afrikan apo Ameriku Latin, por në fakt, ky lloj diskursi duhet të ndryshojë. Në momentin që për Ballkanin Perëndimor do të flitet në lidhje me potencialet që ka si rajon, atëherë unë mund të them që gjysma e punës do të jetë kryer. Dhe realisht Ballkani Perëndimor ka shumë potenciale për të qenë një vend ose një rajon ku mund të eksplorohet pafund, jo vetëm në energjinë e rinovueshme dhe në sigurinë ushqimore, por pse jo edhe në përdorimin e punës së dorës, e krahut të lirë të punës. Ballkani Perëndimor mund të jetë shumë mirë një prej hallkave të këtyre zinxhirave në cilin produktet europiane kalojnë dhe kalojnë në vende që janë larg Evropës, ndërkohë që ne jemi shumë afër dhe mund ta kryejmë më së miri si rajon këtë pjesë të kësaj hallke të zinxhirit. Të mbytur prej halleve problematikave, po edhe prej folklorizmave, shpeshherë ne harrojmë që të vëmë në dukje potencialin e rajonit tonë, por edhe të Shqipërisë. Kështu që unë uroj që ky të jetë një augur i mirë, që ky lloj diskursi, ky lloj narrative të ndryshojë dhe duhet jemi ne të parë që ta ndryshojmë. Edhe ti, Matilda, me këtë pyetje që bën, ke bërë një pjesë shumë të mirë. Faleminderit shumë Beshku për gjithë sa diskutuam së bashku. Sigurisht që ne do t'i ndjekim me vëmendje gjithë çfarë do të diskutohet gjatë samitit të nesërme dhe çfarë do të ndikojë kjo tek Shqipëria drejt për drejt, po pse jo edhe tek rajoni. Faleminderit. Faleminderit juve.